Çfarë është kjo? Ç'është? Është bukë me hudhra dhe erëza të mira. Që, kur nuk e ke provuar, ky thua. Provoje një herë, pastaj thua jo. Jo. Na, merr një copë. Jo, nuk dua. Merr se nuk të ha. Ti do të hash. Më rri, mos e ha. Më prish puna se e ha vetë unë. Është edhe e butë tani për bukuri është. Po. Rri, fry sytë. Mirë. I këtë itali më lirë rehat të ha me rehatin tim. A ja mirë. Fëmijë të poshtër. Njëra nuk u pëlqen, tjetra u bie erë. Kështu jeni rritur. Sa e ti mirë ti bëj, do më japësh një çik të provoj. Ti nuk do, je tani që mbaroi do. Po. Na. Një çik këti. A tash more? Ka dhe tjetër. He të ke qenë mami, të pëlqeu, e? Po. Nuk ka tjetër. Tani rri e fry sytë. Ha gorrica, se kur të thash unë të hash nuk doje.